Edhe në Durrës, si në mbar vendi, ka nisur sot procesi zgjedhor, votohet për partitë, por njëkohësisht votohet edhe për kandidatët për deputet. Në Durrës kanë të drejtë voti 358.730 votues, sipas të dhënave të KQZ-s, ndërkohë që Ministria e Shëndetësisë dhe Mbrojtjes Sociale njofton se 876 persona janë të përjashtuar nga ky proces për shkak të karantinimit. Siç vjet re, ne gjendemi përpara Pallatit të Kulturës Aleksandër Mosiu, ku janë të vendosura 3 qendra votimi dhe ka filluar normalisht ky proces. Nuk mund të flasim për fluks votuesish, por nga ana tjetër mund të themi që jo në të gjitha qendrat e votimit në Durrës ka nisur procesi zgjedhor. Për shembull, në qendrën 1481, fraksion 2, për shkak të pajisjes identifikuese, e cila nuk funksionon, ky proces nuk ka nisur. Po kështu ka dhe disa qendra të tjera votimi, në të cilat nuk po kryhet ky proces për shkak të mungesës së kamerave apo pajisjes identifikuese. Thank you.